Dinamika e ngjarjes së gardianit të burgut të Fierit Martin Skëndaj është filmuar dhe dokumentuar plotësisht nga kamerat e sigurisë së poliklinikës së Patosit. Të dy vrasjet janë filmuar edhe për prokurorin e Fierit nuk ka asnjë dyshim se autori i këtij krimi të dyfisht është pikërisht i arrestuari Martin Skëndaj. Gardiani burgut të Fierit Martin Skëndaj ka qelluar plot 13 pluma me komshiun e tij Marnol Rapaj dhe kushuririn e tij Elis Kapaj, duke i lënë të vdekur në vend. Të dy viktimat janë ndjekur me vrap rreth e qark poliklinikës së Patosit, ku janë qelluar me një pistolet tip Glock që Skënda i kishte tërhequr më datë 9 prill 2019 nga depoja e armatimit të burgut të Fierit. Dinamika e ngjarjes është filmuar dhe dokumentuar plotësisht nga kamerat e sigurisë së poliklinikës së Patosit. Të dyja vrasjet janë filmuar edhe për prokurorin e Fierit, nuk ka asnjë dyshim se autori i këtij krimi të dyfisht është pikërisht i arrestuari Martin Skëndaj. Dy viktimat, Manuel Rapaj dhe Elis Kapaj, fillimisht i kanë bërë prit gardianit të burgut të Fierit, i cili sapo ka dalë nga poliklinika është përballur me goditjet me lev që i ka bërë Elis Kapaj dhe Manuel Rapaj. I ndodhur përballë këtij sulmi me sende të forta, gardiani ka nxjerrë armën e shërbimit dhe më pas ka filluar të qollojë të dy agresorët. Të parin ka vrarë Elis Kapaj, të cilin pasi e ka rrëzuar e ka qolluar me një plumb në kokë duke e puthitur pistoletën. Më pas ka ndjekur dhe ka vrarë të burrin e motrës, Marnol Rapaj. Pas kësaj ai ka kryer dy vrasjet dhe ka qëndruar në vend ngjarje duke hedhur armën luftarake dhe i ka kërkuar një mjeku të poliklinikës që të njoftonte policinë, duke pritur në vend ngjarje sa ka mbërritur policia.